Artizanati dhe tradita e punimit të enve prej Balti janë bërë pjesë e një panairi në qytetin e Korçës. Për te simbolikës dhe nëzitjes së artizanatit me prezentimin e objekteve të ndryshme, ky panair përkon me festën e Pashkës Ortodokse, që festohet masivisht në këtë qytet. Panairi për vitshëm ka shitjet më të shumta ditën e njëjtë dhe të premten, kur besimtarët marrin qirinjtë e Pashkës dhe objektet punuara në Balt si pjesë e traditës fetare. Në sheshin para katedrales, ku është vendosur ky panair, gjenden tendat dhe këndet e posaçme të zbukuruara me rastin e festës. Vetë qytetarët thonë se tradita e blerjes së Baltës është e hershme, duke simbolizuar varrosjen e Krishtit, ndërsa një ditë më parë thonë se kanë bler edhe qirinjtë e Pashkës, si dhe kanë lyer vezët me bojë të kuqe e cila simbolizon gjakun e Krishtit. Kështu e kanë lënë të parët, edhe neve po e vazhdojmë. Marrim një Baltësh për mirë. Mbjellim një lule, mbjellim një, është për mirë. Sot del me epitafin, tashi sot është ditë tjetër sot. Se Krishti është i shtrirë dhe sot të tëra kishat bashkojnë këtu dhe vinë vërdalu që bëhet e kanë të si ritual që është të bakojnë kishat sot. Dhe nesër pasaj është përfundimtarja që është Pashka Krishti. Se është kjo traditë e blerjes së Baltë? Po është mirësi. Mirësi, kështu ka mbetur den pa baden dhe ne mbajmë traditën. Ndërkohë të tjera rita të Pashkës, cilat janë? Vezë, pa tjetër, qirinj, i morëm dje, prandaj është e njëjtë e madhe, i morëm qirinj, baltën e morëm, sot është e premte, theshin më përpara premte zezë, po në këtë kohë themi e premte e vajtimit. Do të premte ne vi marim qirinj të dhe një gjë për baltë është për mbarësi në familje. Po, skuqëm vezët dje, qirinj po pa tjetër, shkojmë në kishë, të dielën pastaj edhe në ju, lidhe me gjithë, familja, miqë, shokëm, lidhe, më bëjmë tavolinën e me, të shtunë në mbrëmje, vim në kishë prapë. Aktiviteti organizohet çdo vit për Pashkët Ortodokse dhe ka një kuptim simbolik për besimtarët, të cilët sipas zakonit fetar duhet të marrin enë të punuara në Baltë për t'i vendosur në shtëpitë e tyre, por nga ana tjetër, nëpërmjet ekspozimit të këtyre objekteve, stimulohet më tej edhe artizanati, ku krahas tregtarëve marrin pjesë skulptorë dhe njerëz që ende e kultivojnë këtë pjesë të traditës.